Armando Cungu mbetet trajneri i Vllaznisë. Ky është vendimi që është marrë bashkarisht në një takim mes drejtuesve, trajneri Cungu dhe kryetares së bashkisë Voltana Ademi. Ky takim është zhvilluar në zyrën e kryebashkiakes. Pas takimit, administratori Astri Gjerezi bëri me dije konfirmimin e Cungut në pankinën dhe bisedimet që kanë nisur me katër lojtarë të cilët janë dakord të veshin bluzën e Vllaznisë. Po atë që takimi përfundimtar, kena pas takime edhe më përpara. Sot kena përfunduar gjithçka. Cungu dhe stafi i tij do të vazhdojnë te Vllaznia. Janë vendosur disa piketa për të ardhmen e Vllaznisë, për ato që do vazhdojnë te Vllaznia, dhe të tjerë që mendojmë që do afrojmë te Vllaznia. Mirë është që t'i lëmë momentin që firmosim kontratat. Sigurisht që është dje sot do jena në vazhdim të komunikime me lojtar, shumë cilësor. Besoj që edhe shpresoj që do të arrijmë. Objektivin e duhet të thojmë mos i të përfundojmë mërkatën. Probleme financiare nuk ka shpret administratori Gjerezi, ndërsa thot se ka interesim nga donator të ndryshem të afrohen tek Vllaznia. Probleme financiare nuk ka. Kena myll një kampionat shumë sukseshëm, e mormen një e tesë, dormen vendin e gjashtë, kena siguru pagesat dhe sigure që jena i vetmi ekip sot në Shqipni që ka pagu gjitha pagesat lojtarve. Ka interesim, edhe nga tjerët, edhe unë vetë kam bërë lëvizje. Me mujtë më afru donator, përfundimi i stadiumit të jetë njëri si në vedi, shpresoj që do të afruhen, të bëjë thire edhe bizneseve të Shkodrës, ashtu si që dojnë Vllaznin dhe shprehin, kanë mundësi që të afruhen të ekipi Vllaznis e të stadiumi, ashtë një vend shumë i mirë, edhe një kontribut për ekipin, po edhe aty ku mund pasqyrojnë edhe reklamën e vet. Tek Vllaznia do të ketë edhe lojtarë që huazohen, ndërsa është bërë gati edhe një fazë përgatitore. U vendos për të ardhmen e ekipit, për ato lojtarë që do të vazhdojnë duhet të jenë pjesë e Vllaznisë. Dhe për pjesën tjetër që nuk do të rinovohen. Mund të ketë edhe lojtarë që edhe mund të japim edhe me huazim që mos të pengojmë të ardhmen e tyre. Po atjetër do të ketë fazë përgatitore. Fillimisht ka qenë trajneri Cungu ai që është futur i pari në takim. Më pas kanë ardhur edhe pjesa tjetër e drejtuesve, drejtori sportiv Armir Grima dhe stafi teknik i Vllaznisë, me Danin dhe zëvendës trajnerin Maxhar, të cilët në praninë e kryebashkiakes Ademi kanë vendosur piketat për sezonin e ardhshëm.